Ne do të vazhdojmë me lidhje direkte, edhe këtë lidhje direkte do ta kemi nga Prishtina dhe kemi të nderuarin Erold Belegu, i cili është në një lidhje të drejtë për drejtë. Unë po du me të përshëndet dhe me ty se qështë kemi. Shumë mirë, shpesh është të dita 8. Mirë, mirë, përndet. Qështë jetë të e përjetu këtë situatë? Unë po të asha qelë që ne kjerë në dorë, po kjerë në sënë e përdorë për momentin. Jo, veç me dashtë të lujtë të ju prej në të Po dinjë. ngushëllohesh pak. Po jo, më pare nuk e dija, dhe që është kërë për logare që sa dita 8, në të Okej. dhemë kur thanë 2 avë, keni me qenë pak në karantinë, thashtë sa gjatë, tashtë kur jafëm 2 avëshit, krejt pëthojmë edhe sa ka me zgatë kjo, se këtë përdim që ka me zgatë për dhe këtë në dyjave. Po. Po mirë, e kom organizu di që është të dhe jetën pak ma ndryshe, dere së është e hapën gërmija, është dhe me nxës kom shku me hesë në për gërmi, jo me qëndru në park, jo me najtë, me kom shku gjithë një vetë, ne se me qarim. Shtu që kom kalu ka 2-3 ore, zakonisht në për marit gërmisa aty, pas ta jem këthy shpejt, në javën e kalume kom shku këtë lagje ku jam unë jetoj në prindë të mi, kom vizitu, po që një 2 ditë edhe vetë edhe vllaznëve kom thonë që tash mujnë veç në barë me shku mi taku ata, edhe në distancë, pa përqafime, pa jape dorës, realisht kryesisht po kalojnë shpejt, tash e mira ka qenë që deri dhe ka qenë koha mirë, e kom shfrytzu një copë po bërë që e kam edhe kom qëndru jashtë, sot është pak maftoft, Apo po ja mbyllam. den ma shumë rëndësi në borë tash. Çeki. Po, definitivisht po, shumë kam pas komente, atë në pej miqve dhe pej shokve, shokve këtë të thonë, lumi t'je kjo bole në Ignes, në tërshë edhe që kanë në Banesa e ka pak ma pështirë, prapë na që i kemë do bora, kër është koha mirë, e ka prapë një farë përparësie, të dhe pështimisht do. Po, ankohen të gjithë që kanë shtu peshë, ti po do kësh shumë formë, a jetë ushtru të shpia, jetë ushtru më shatë, po më duket. Po jo, të kalzoha një 5-6 ditë, kom shku në ngërmi edhe ndo shpidar të një lagje, bëj një gjiro 2, po sot jo, asë edhe më konë dëmbel për më nxezit, e kom shku blacklistën. Qa ke bo sot? Blacklistën e kom shku për më nxezit, Netflixin, një serial Blacklist. Okej, perfekt, do me thonë në këtë periudhë ju paske i edhe serialave, filmave, Qëka me bëhë tjetër? që me bëhë tjetër. Me ledzu di shka, a ke ledzu apo halos ke artë e ledzime, halos jetë e filmat njerë? Ende jam të firma se që të klistën e apu njës 5 ditës të parë me shiku, pa ende ka punë më kry se në 7 sezonë. Okej. Natërështë se shikoj vazhdimesh, pa më nejë mundu që s'paku para dite me bëhë diçka tjetër dheri në ora 3 apo 5 pas dite, mos me fillu me shiku televizion. Po tash, sot pra po thëmë koha keqe edhe realisht kërish këmë qenë dherim për shërbim shkurt edhe këmë përshëndet përrinde jashtë dritarës edhe jem këthyrë shtëpinë. Okej, okay, për respektojmë këtë pjesën e distancës dhe me thonë maksimalisht, ha? Definitivisht, unë për jasaj me të rrgut dhejtë, që ka po shofë shumica njës dhe në duke respektu. Po më në jo edhe ngërmi, sa kom dalë, natërrisht kështë shumë njës që jasnin, pas njerës në ka ndohë më ndalë të ku është me mërë dorën, apo të qka dhe nëse në ndalë, në ndalë shtu në është 2-3 metra distancë, në përshëndepi, në ndru 2-3 fjarë dhe se cëri ka vazhdu në anën e vetë, se zafënisht aty të ku është me ata që shkoj drejtimin e kundër. Qështu që po dhe këtu njëjtë, edhe në vërë shërbim sa dhe pashë njësë po majnë distancë, e ka ndohë për shemë të në lagje, mi taku për shemë 4-5 këshi, që së përdi edhe që nga një ndovan apo diqka, po edhe ata këtu ke mbajtu një rep të gjërë distancë. Mendoj që nga këj aspekt shumica e popullë kjo duke respektu atë, edhe pse duhet shumë e vëmendi me dëgju atë mesajin që e ka epe Ministri Mbrojtës të Izraelit që është koha kur duhet një izolu njës të më të vjetër. Na e në pozitë që kjo e keni pa dhe në Itali, mosha mesatare të vdekurve është 79.5 vjetë, realisht e në të moshuarit dhe ata një duhet një rujt, ata duhet një mbrojt, ata duhet në qenë më të izoluar se të gjithë të tjerë. Fatmirësisht, në basë statistikave në Kosovë, nuk është numër shumë i madhë, sepse Kosovë e dhjenë që ka numër shumë të rritë banorëve, përndaj ata pak që janë duhet më rujtë, edhe ata në veçan ti duhet vetëm më rujtë edhe më majtë të zëllu. Qysh ndikoj lajmi që janë byllë parqet e Kosovës për vizitat e popullet, pasi që e dim që ti e paske
shfrytzu Bajeg i Gërmin, se do mos këtë kohën e fundet. A more këtë lajmë për kesë apo për mirë? Po shiko, këtë kjo është preventiv, të këtë fundit parku është i hapën deri në 8 mëngjes, që nëse vazhdi kush dhe me shku me shfrytzu, duhet mu zgju pak ma herët, për ta shvetë vërtet, është që këtë kohë që s'kemi asë një punë, pritonë është njëri mu zgju në 6 apo në 5 me shku në Gërmi, po si do qoftë, nëse fort fort i kujtë i metë me rak, e mu po metë, po s'dje e bëj, mu i mu zgju në 6, si pa që në nëmbyllu në 3 orës 8, po nduket, apo të shkashtu. 3 orës 8, po, 3 orës 8. Po, dhe nëse veç dikush, dhe më thonë, është lënë mundësia aty në që e shqytëzojnë, dhe më thonë, për rekreacion, për fitness që me shku, po, tash është qështja që këtë të jemi të mobilizuar dhe të kauzës, kauzës është mos më përhap, po, rëzë dikush më ndërgoj një rjet që zgjerohet i pari që që zgjerohet të 3, 3, 5 e tjera e tjera, nëse vetëm në se cilën për këtyrme ndërprejhet për cilë e virusi, do kërëve mirë. Unë përndyshëm shumë optimist që Kosova do të kaloj mësë lehti. Natërështë shkasi është rinia jonë, përmënoj populata e cilë është shumë e rejnë në Kosovë, po kjo nuk do më thonë që nësë do në pas kujdes, po më ndej që Kosova në gjithate duhet të ketë të themi statistikat më të mira në fund të kësaj situatë. Jam njëjtë edhe unë si jo optimist për këtë pjesë, nuk e di pëse, po të shpresoj që kjo optimizm të na dalë edhe real. A je bo ish eksperimental në kuzhina, po nuk e ki plan? Jo, unë e kom një përparësi, e kom të një vajzë nga Filipina, e cila kujdeset për shtëpi, edhe për mua dhe në gjallë një vajzë në kërëm të shtë që... Shtë që nuk e ki plan? Po mënej, ofrona shumë shpesh me këshu qka të bëhë, se të ashtë pasi po kom kohë, po... Jo shumë. A ke vrejt ndo një talent tonin, a ke zbulu këto dit nëj talent fshejur që ke pas për këtë periud tjedhës? Po, e kom zbulu talentin dhe që po më isha më rajnë shvi. Kjo talenti më i mirë edhe më shumë të që kemi me zbulu këtë kohë. Kjo është definitivisht talenti që kur s'kom besu që në mëjtet dit më rajnë shvi, e kur përshë që do të zgjatë edhe të begit i sa dit, po, shumë, po, krejtjena në këte, po më nëjë që e kena kuptu që kur s'ki që ka bënë, s'ki që ka bënë, dhe veç që më bënë shtupisht, në goshtë maskeshti, në dzejt është, interneti po punën, televizioni po, aty këto mua dhe më dollë me marë dikosht me vizitu, po prapë po thamë edhe kur vinë vizita e majmë një fatë distance, po kryesisht në qenë vizita dhe me thonë njashtë më barë, goshtë pak matë dhe me sigur në hapsin të hapër. Po, tash, që ato që të në shpe. Në shpe. Pas kësoj, kemi me pas se cilë durimin nëse dojmë me marë pjesë edhe në Big Brother, kështu që nuk mundëm. E se për ato nuk e di bashkë se aty të që shpen, e dhe që mund është medalë. A, e është të tërskat, definitivisht. Mujna medalë. E ndëruar, unë po të varendëroj që gjete ko e di që kemi, po ishën dispozicion, dhe ishte edhe pranove të jeshe jona, pjese jona gjatë sojtë të djele dhe të bisedojmë pak, pëse jo? Falemderit shumë, falemderit për testin, për shëndes ty edhe krejt të reshtë pozitërës dhe njështërinë. Falemderit në njerë ndëruar. Ishim në një lidhje të drejt për drejt me të ndëruarin Erold Belegu, i cili në foli dhe tani për përdiqëmërin e ti në këto rrethana, kur një pjesë e jona të gjithë po mbyllemi në përshtëpi tona dhe shumisën e kohës po e kalojmë atë, përveç në disa raste kur po dalim edhe po blejmë ushimet të ndryshme ose po i krym ato gjërat që janë plotësisht të nevojshme për ne, po në maksimum po shije që shumica dërmuese janë tu i respektu rregullat, kjo është një përparësi, së dhe na shtën optimizmin që ta të i kalojmë këtë situatë më shpejt edhe më lehtë. Po shpresoj shumë që fjallët dhe optimizmi i rodhët dhe i shumisës prej nesh të dalë dhe të bëhet realitet, sepse i kemi marë të gjitha ato që parandalojnë këto, por të shohim se sa do t'ja dalim.